A keni lënë ai djalët emrin e atij burrit, ajo? Po thash na i nep, po djal hiçën e. A po? Ska pas vetë shat çik, po dhatë se po ata biletën. Pe tonin. Me të paslin djala e kishte lënë emrin. Kishu ka Rusta ka pas emrin. Rustem. Rustem. Aja kishte lënë emrin e tina ajo? Jo, s'ka kishte na lënë. Pse? Em ko pa di vlojë jam Rustem 18 vjeçë se ka dikë edhe 3 mas një edhe sa harroj atë hiç. A koni ri fort ai 18 vjeçë. Kur se akë në që? Qa e ba jeta? Qka s'ke përjetu? Gjithë qka kam po, për qitë vakë që kam pa pokur. Shqipi vakë në të mu nuk... Nuk e lishë që më duke të që më rëmë. A po a? Po shqipi vakë, po dhe. Ash... I kënë të një hupin të tonë.